Ajo në domethënë me mimozën e kish lënë 7 zonë. Seriozisht e kia? Për çdo muaj ja parë, gjithmonë i kupton parë. Po që jeta i ka edhe këtë sene. Po, këtu liria, nësia këtu. Vesh 2000 euro në muajt i marr vesh për familjes tona ja. I Naimi një ditë më thirrin telefon. Pa lebra se Naimi rran, unë e kom mjek edhe për partia, kom qitë kret. Majlin, ku a fitore ka lëzën? Ma min ish për juve muaj. Ma mik se harren gosht të tinjit. O, knaqo, e mik! Jem shumë mirë se i koki bashko se pjaqes dhe ka i pje. Po, më fëlli ratën e para. Tani më s'ku për në zërë. Një rëndë ujë për që fort. Kemi qëndru dhe në maksimum, kemi kontribu për kjirë të qëqëris, besnikit, gjonit. Shumë fanderit, shumë fanderit, profë.